Kjo është rruga që të çon në lagjen Culaj në qytetin e Koplikut në bashkinë Malësi e Madhe. Për disa muajsh kjo rrugë ndodhet në errësirë totale pasi ndriçuesit publik janë jashtë funksionit, duke e kthyer këtë situatë në një rrezik real për banorët e zonës. Ajo që e bën situatën edhe më shqetësuese është fakti se hyrja e rrugës së lagjes Culaj ndodhet vetëm pak metra larg godinës së bashkisë Malësi e Madhe. Megjithatë, pavarësisht afërsisë dhe ankesave të vazhdueshme, drejtuesit e bashkisë kanë zgjedhur të heqtin, duke mos ndërmarrë asnjë ndërhyrje për zgjidhjen e këtij problemi që zgjat prej muajsh. Pas kamerave, banorët shprehen se mungesa e ndriçimit është kthyer në një problem serioz për përditshmërinë e tyre, veçanërisht për fëmijët, të cilët rrezikohen çdo ditë nga automjetet që kalojnë në këtë rrugë. Në mungesë të ndriçimit, rreziku për aksidente është i pranishëm në çdo moment. Indiferenca e bashkisë Malësi e Madhe ndaj një problemi kaq elementar por jetik për sigurinë e qytetarëve ngre pikpyetje serioze mbi përgjegjësinë institucionale dhe prioritetet e saj, veçanërisht kur bëhet fjalë për zonat që ndodhen pranë vet godinës së bashkisë.